se vini në shtëpinë tonë. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur në këtë të ftohtë janari, ku si çdo ditë do të jeni në shoqërinë e Anjezës dhe të Florit prej orës 9:30. Deri në orën 12:10, ku vin informacione nga më të ndryshme që kanë të bëjnë me familjen, me produktet ushqimore, me jetën e shëndetshme, me sportin, me zonat më të bukura turistike, me riciklime, me pundore, çdo gjë që ka të bëjë me shtëpinë dhe familjen në emisionin Në shtëpinë tonë. Sot do të flasim për një produkt shumë interesant, një produkt për të thënë të vërtetën ku ka lindur si pamundësi e ruajtjes së ushqimit, pra në kohën kur nuk ekzistonin frigoriferet, ku nuk ekzistonin le të themi asnjë lloj forme tjetër për se kjo që shihni në ekran. Bëhet fjalë për Pasterman, një mish i tharë ku i hiqet uji, një proces teknologjik ose jo natyror, ka forma të ndryshme për ta tharë mishin dhe që përdoret le të themi pastaj në kohë të ndryshme në gatime të ndryshme, sidomos atë me fasule. Por ne sot do ta përdorim Pasterman edhe në receta të tjera shumë të veçanta. Ndaj, qëndroni me ne në shtëpinë tonë. Ndjekim fillimisht historikun e Pastermas. Pastërmaja, sipas disa informacioneve, ka lindur si nevoje njerëzve që në kohën kur nuk ekzistonin pajisjet elektroshtëpiake. Aventurierët e sotëm marrin me vete në botën e tyre të egër një ushqim që është plot kalori dhe proteina. Pastërmaja është në një farë mënyre më e hershme se koncepti i të jetuarit larg skarës, madje edhe më e hershme se vetë skara. Është krijuar për herë të parë si mënyrë konsumimi e mishit nga indigjenët e Amerikës së Veriut dhe më pas është zbuluar nga eksplorues të ndryshëm dhe tregtar europian. Praktika e hershme kishte të bënte me një mënyrë të veçantë të shtypurit të mishit, i cili më pas lyhej me krip dhe erza të tjera, madje në disa raste edhe me fruta të thata dhe pastaj thahej për të konsumuar gjatë udhëtimeve të gjata disa mujore. Pastërmaja, edhe pse në sasi të vogla, mund të ushqejë një të rritur dhe të zgjas ndjenjën e ngopjes për një kohë të gjatë. Për këtë është cilësuar si ushqimi i mbijetuesve dhe është në krye të listës të ushqimeve për aventurierët. Në zonat e thella të Shqipërisë, sidomos në rrethin e Skraparit, si në fshatrat Gjerbës, Konak, Potom, Çepan, Vendresh, Leshnje, Bogov, por edhe në vetë qytetin e Çorovodës, ruajnë akoma me fanatizëm traditën e pastërmas. Këtë traditë e gjejmë gjithashtu edhe në vende të tjera të thella malore të veriu të Shqipërisë. Për këto zona, e po ashtu edhe për veriun e disa vende malore në Kosovë, stina e dimrit nuk mund të kuptohet pa mishin e that mbi zjarr. Fjala pastirma vjen nga turqishtja që do të thot mish i that. Në 28 gram pastirma gjenden 9.4 gram proteina. Shkencëtarët rekomandojnë një dozë ditore proteinash prej 26 gram për meshkujt dhe 56 gram për femrat.
Kemi ndjekur historikun e Pastor Mas, ndërkohë që jemi rikthyer në studio me Anjezën dhe me një shef shumë interesant, ku për thënë vërtetën është nga të vetmit, për mos thënë i vetmi, që e njeh shumë mirë kuzhinën tradicionale shqiptare. Ai është Ismet Sheu. Përshëndetje mirëseher. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Edhe emri tipik shqiptar. Tamam. Mirë se erdhe, kënaqësi që vjen për herë të parë në shtëpinë tonë për të gatuar dhe ke një produkt të veçantë. Tani i ke shtuar nostalgjinë të gjithë atyre që po na ndjekin. Tani se kur bëhet fjalë për pastërman, me të të drejtën na shkon goja lëng. E vërtetë është diçka që thesh parë, është kushtet më përpara që rrushim, po ka shumë vlerë. Njerëzit kujtojnë që ka edhe firo, vërtet kur të marrësh një sasi të madhe, ke edhe një sasi e vogël, po ka vlerën vetë. Dimri, njerëzit në dimër ne mundohemi të hajmë edhe gjëra të kripura edhe sasi. Ai mund të ketë firo përse i përket masës së ujit që i është shequr, por ama si koncentrat proteine dhe vlera është e tjera, ajo mbetet po e njëjta, kështu që. Po e njëjta, po thjesht dimri thash i ka të gjitha që dimri ne gjithmonë kur kam në shtëpinë time. Çdo natë si shkoj flej, shkoj me thikën edhe me nga i çike flej. Ashtu ë? Vërtet? Po ti e ruan aty te koka gravatit apo ke ndonjë postafat? Jo, kemi postafat, por kush shpish kemi shtëpi të madhe dhe shkoj aty sepse është diçka që është shumë e shishme. Dukur se ti e preferon këtë pastërmat. Po, unë preferoj shumë. Jemi edhe nga zona nga tradita, se ne nga tradita se ka lloj-lloj procedurash si të shparti, ka një caj vej në sol, ka tarje, ka tumosje. Për shembull ne lejmë për shembull jashtë e mbulojmë rrjetë dhe lejmë për shembull i muj dy vuj thahet. Ka lloj procedurash po. Po kur fillon procesi pastërmas? Kur fillon njeriu të mendojë për të tharë mishin dhe për ta ruajtur? Po kjo është nga vjen nga nëntori deri në janar. Deri në janar mund të ndodhë. Po mund të ndodhë. Sa fillon të ftohet moti? Po sa të ftohet, sepse sa të ftohet ka diçka që ruan edhe nga miza dhe nga çdo gjë, edhe pa. Çfarë mishi bëhet pastërmas? Po shumica që bëjnë të lopës, viçit, të delës më shumë se qinqit, nuk përse se ka fio të tepur, po që më shumë që përdorin, ka varet varësi, po më shumë që tani shumë raste njerëz që i bëjnë një kosto, një balanc. Balanci është e lopës edhe e delës që mund të thajnë diçka mishi, se të thash një viç ka një kosto të shtrenjtë dhe tani do i largojmë edhe çifti. Tani ti ku do gjesh dash të freskët viçin ti po e thake. Bravo, kjo është e gjitha që njerëzit do ruajnë pjesë të kësaj dhe s'u bësh vetëm brinjët thash viçit edhe kjo është e gjitha. Ndërkohë që ne për të hequr kripën e tepërt, në këtë rast e kalojmë në ujë. I japim një blim edhe në një farë mënyrë evitojmë kripën e cila është mënyra më e mirë e ruajtjes së mishit, ëh. Nëse normale tani ke lloj shifim. Diçka po të marrësh të gatuash, ke shumë pasione të bësh shumë gjëra të ndryshme. Po shemë krypa ka lloj mënyra që ta largosh, sidomos te mishi thatë, se mishi thatë vërtet ka krypën e tepërt kur e vën javën e parë, po ajo krypa edhe është sikur thahet, jo, edhe krypa e ikën, apo nuk ose ka gjithmonë, sepse nga që për shembull, po të futesh 2 kg mish, a 300 gram mish sa do dalë, ka 300 gram llogaritë edhe krypa sa e ka ikur, nuk ose ka të gjithën. Edhe varet çfarë pjesë mishit e ka. Ne janë edhe dikur për përveç thani mishin, thanim edhe lëkurën e le të themi të gjethëve, të delës, pa. Të dhis. Edhe ishte i proces besoj. Bënim bilancat. E besoj e ke bërë detisme. Ne i themin postiqe. Pistiqe. Postaqe, nuk e di. Nuk e di se si ka qenë termi i sakt, por ama i thanim lëkurën. Po pyesish prindit tan, kanë historia edhe më të qata dhe më gjën. Un kam arritur këto, se në fakt jam rritur edhe më shumë edhe jashtë në Angli edhe po pyes prindin e mi, mamën e babait, për shembull, është diçka që kur çfarë do bëjmë të bëjmë, se ne i themi mish të that. Anë thajën ti thon pas më. Çfarë do mish të that? Edhe po shoh babin tim që mamën rrin do marr një lon. U qesh, apo është diçka e mirë tradicionale e vjetër që e kanë ngel nga ana jon. Po ka shumë historia më parë që kanë vënë. Do të flasim këto me kohën. Kalojmë në temë direkt, çfarë do të bëjmë sot recetën e parë? Tani recetën e parë kemi do bëjmë si çdo njëri dimër tani. Të kemi të fasulet, do bëjmë të që mënyrë vorbe, për shembull, që do bëjmë. Mënyrën do të jetë tradicionale, kthyer në çik me shije të ndryshme, me mish thatë. Që do të ketë përbërës edhe perime të tjera, karrotën, kungullin, specin. Do të ketë karrot, për shembull, do të ketë ngroshën, karrota, kungullin, specin edhe hudhën. Tam. Bukur shumë. Shumë mirë. Na trego procedurën tani, edhe mënyrën se si të veprojmë edhe me fasulen edhe me pastërman, se ky është sekreti. Tani fasula pikë parë dola. Dola shumë herë. Dola shumë herë, sepse nga që mbledhen edhe do vërtet kjo është diçka e pastër, po gjithmonë ka nëse ke vërë levoshka. Gjithmonë lëshojnë kur lajsh më shumë. Edhe thjerza 1.
kjo, edhe thjesht do gjithmonë të rrinë ujë. Tani forma më e mirë për ta gatuar, neve na ka thënë naturopati që kemi pasur në studio, që ta gatojmë me filiza, nuk e di a e njeh ti si procedurë apo jo, që e lën në ujë për 12 orë, pastaj ja heq derisa fillojnë të çelin edhe sythet. Kjo është, ç'o thotë, do të lejë gjithmonë të latë, edhe filiza ka edhe thjerza. Arsyeja që thashë dyja që ti pastron, se ka atë si kur bën një diçka një salcë që vëre që nuk lidhet, edhe kjo është diçka për shkak. Kemi këtu bëjmë salcë, po thjesht nuk të. Po pra kur na mbetet uji veç kokrra veç, kjo është problemi. Edhe ti të lë një shije tjetër ndryshme. Ne përdorim fasule teuta, fasule gold, fasule që zihen një val. Edhe një njeza atë reklamën që ke bërë ti të teutës. Shiko sa njeza ka qenë imazhi i teutës dhe ka bërë reklamën e groshës. Bëhet edhe një njeza? Fasule gold, fasule që zihen me një val. Bravo, ju kanë kaluar pa kohë, por ama mbetesh po aq sensuale dhe e përshëndetje përsa i përket groshës. Ndërkohë që... E, po së nëzorë përshëndurën të e lapë, s'ka... Lori, s'ka problem, ja, e kalemi... Ka shumë blera fasulja. Më përpara përçmoheshin familje, dukeshin si të varfër ato që hanin fasule. Jo një herë në javë, po disa herë në javë, por tani është bërë luks. Edhe njerëzit më të rëndësishëm, kur i pyet cila është pjata e preferuar, fasule, ose e thonë, grosh. Ka ndryshuar kohë, dhe njëzë, ka ndryshuar shumë, tashmë që ne i dim vlerat, tani të pashtë me perimin dhe gjithë. Pa tjetër, ne nesë të. Ta nesë vlajë, tani, do këtë këtu. Po këta për këta të vëjmë, ose këtë. Edhe do hedhim bajna u lirit aty, edhe perimet. Tani, ne do të presim derisa zihen fasulet, me gjithë fasulet gold zihen me një val, ne i kemi të zihera. Ndërkohë që Pasterman ne mundëson kompania tona, shumë e dashur. Shiko këtu, Ismet, që ta kesh parasysh. Korça shquhet për zahiret e dimrit, një ndërto quhet edhe Pastermaja. Ka nga të gjitha produktet, unë do të sugjeroja shumë ti përdori edhe në restorantin tënë, duke qenë se janë produkte fantastike dhe produkte të sigurta. Unë me njëzën kemi qenë të fabrika, i kemi parë mënyrën si bëhet, edhe mënyrën e Pasterman, si ishte më e sigurta dhe më garantuara. Pas më besove, të të tregoj emisionin në YouTube. Atëre, kemi karotën, qepën, dhe do t'i kalojmë në tigan me vaj ulliri. Ndërkohë që ne kemi edhe domaten. Bëjmë procedurën pa tjetër, unë kam qef ta pyes pak Ismetin sa vite ka që merret me këtë pjesën e gatimit. Ndërkohë që edhe punon Ismet. Sa vite ke që e shef? Shef. Shera shef, nuk kemi shef akoma. Se bërë shef akoma? Jo, shef. Ke gjithë të biznes, gjithë të restorantës të qumë edhe shef? Njëzit e kanë arrit. Do shgënjësh njëzit e? Jo, jo. A thash në njërën që pëse njëzit e përdojnë këtë fjallin shef, shef. Shef nuk ka fund. E kuptava. Nuk ka fund. Gjdo dit mësojmë, gjdo dit jemi. Êshtë një fjallin shumë e madhe që ta përdojnë shef. Pa na i them, unë kam vite... E kuptava, të mëndi je i pak nashur me vetën tënde dhe gjithmon ke pritëshmërit larta. Po, atë e mëndoj, gjithmon. Ismet, si të ti presë karotat, kubike? Po, të vogle fare, si presën. Gjdo njëri thash, ka një emër të madhë, po të shua shke emëra të tjilë, po një biznesi tjilë kam vërre se shumë studenta o qdo njëri që vinë tani me 2-3 gjone, kujton që dinë shumë gjëra, jo, nuk dinë, ne qdo ditë, ku qdo qofë dhe kolektë të mi, qdo ditë ka një pas, një qka të re. Do t'jemi gjithmonë më test për balë profesion. Si ka marë për siper, po, më them që ka marë mbi supe, që t'jem shef të të kontrolloj një restoran, si na mbi edhe këtu, ka gati 5 vjetë, që kam vazhduar që në moshën 16, duke larë pjatat, në salatë e te. Ti e ke njësur në Angli, si pasur? Në Angli, në Angli. Unë sëse kam pasur diqka... Diqka shkodi vlaj ka qenë aji që më përbëri si... Aji që të shtyu? Që të shtyu, e udonë, sepse... është jetë Anglisë që shkonë moshere, përshemën... Parti qdo fun jam, shkolla, kuptohet dhe... Kuptohet, atë e kisha edhe si baba, si vla, dhe gjithë më thonë të s'po të shumë t'i qka mirë. Edhe unë... E sa u kornizove dhe ti? Jo, më dole notat e mirë atë GCC, bje shkolle mesme, edhe... Thasht të vazhdoj t'i qka t'il, edhe ku po vazhdoj si pun kam... Shkolle një fillim farë, kam qenë një të vlaj mas vete, në qonë dhe një shokë i vetë, për mbledhë gota në pub, klabin. Edhe, po e pysha atë në guzhinje, që kishtë edhe guzhinje, që është kjo, që është kjo, që është kjo, a ju mërzit te për masën, më thonë dhe mua, të lutëm. Sa lek me? Më thosha kaq lek, mi, hajtë. Me kaq lek, hajtë e laj pjata dhe bo salata me mu. Edhe nga ty, vazhdoj pasioni im. A i të pas ka për ndërë, të më të nga ty vazhdoj pasioni me madhin për mua. Ismet, po hedh një nga një perimet në skuqe, qepën, karotën, kungullin, do të hedhësh domaten, më pas edhe hudrën. Po, domaten në fundit, do hedhim hudrën tani që të marrë shijen. Domaten dhe specin në fund fare. Anglezët e hedhin hudrën në fillim apo në fund? Tani,
Varet, thotë. Jo, varet ku të marr aromën shijen. Mm-hmm. Ka lloj-lloj mënyrash, për shembull. Ka lloj-lloj mënyrash edhe vetëm me shtypin e hedhin dhe. Tani unë ty si një shqiptar pa qenë asnjëherë në Angli. Si të dukem, si po e përzihet, po e përzihemi? Ti je super. Ti do të çem më son një Michelin. Po. Po. Je shumë super. Po çdo gjë nga jeta provon të mësoj shumë gjëra. Patjetër, patjetër. Tani si e ke transmetuar të gjithë këtë pjesën shqiptare, sepse unë di që ti në punën tënde që bën ke një kuzhinë tradicionale, duke pasur një eksperiencë kaq shumë europiane. Shife, unë, si ke arritur ta gjesh veten? Ja, unë nga erdha nga Shqip, nga Anglia erdha këtu, kam punuar edhe ca vende tjera, po në dy vende, po e fash që njerëzit duan diçka shqiptare, po të ndërthurë me moderne. Me moderne të shqyje, për shëtë. Po pra nuk të shkuan të largohen nga shqyje të fëmiris. Qa kjo grosh, qa ke fut, qa ke bo, do. A këmë do, pale sa fjallë të dhonë. Po njëri u tani do të përvojt dhe gjëra treja, se ka ardhë, si stash pra, fjalla shef është një fjallë. E kuptaj, e kuptaj. Pra ti ke filluar të eksperimentosh, të bësh po, ndërthurje të kuzhinave? Kjo është baza mbi gjitha, sepse njëzit duhet të kënaqim me gjërat e reja. Po e lanë mëzdore shumë gjëra, po ne themu nga jetë ju së besohet, po të flej gjumë, themu u që do mëndojmë për njëse, arsye që e kam po dhe restorantin tim, që do di që ndroj restoranti, që ndroj recetat, vetëm po këtë lloj mënyre që njerëzit të vinë mos të lodhen me një gjë. O po, maj 5 gjëra që janë mbasi. Në restoran i do një 5 gjëra që të kem mbasi. Këtë vinë, kupton po. Është gjynat mash për ditë. Një diçka, diçka të. Hash për ditë grosh kur e thon. Unë për shembull groshën e bëj vërtet nuk ose jam bëj po bëj diçka nga herë një javë veçantë tani si është dimri, por nuk e nxjerr si punë, është grosh. I them vorp, si punë është gjë. Kjo është fazule aty e moderuar. Tamam. Tani Ismet, sepse sigurisht që është procedurë e gjatë bëja e vorbës, do mundësisht të bëhet edhe në oxhak zierja. Sipër çdo gjë që është me lëng, si supa, vorba, fërgeza, çdo gjë që ne sa më avash do. Të gjitha në fakt sa më avash të bëhen, aq më të shishme, aq më të shishme. Aq më shumë zbuten, bëhen ashtu. Ka shije sidomos shijen sepse nuk e vret. Ti me një flak të lartë i vret çdo gjë, e kupton? Është si puni një kuzhinieri ose ndinci ose e bën e pret që të shkëtë dhe ikën si qëmë paniken. E kur e me qetë, kur e di që e ka organizuar, e di që apë nëzirë për parë. Po, e ka thënë populli, punë dhe mira bërë në vëshavash. Nërku që receta përfundimtare është gjysëm gati. Po. Ne i apim një dorë dhe e servirim. Ja, shdo, ka. Ta fusim në tigan tjetër? Po, e vendosim në tigan tjetër, ndërkohë që procedura është kjo, pasi kemi vluar dhe fasulin, kemi marrë edhe perimet i kemi kaluar në tigan, çfarë bëjmë? Pastërman, kur e hedhim? Tani, si më procedura gjitha, pastërman dhe hedhim... Pastërman dhe hedhim këtu, këtë kjo. Do të hedhim brënda tek fasulja? Po, të fasulja. E hedhim që në fillim, apo... E mirë është që gjysmën, shifë, pjesët që është me kocë, po? Që si në cajën me kose që qiruemi, i hedhim fillin parë që të qërë dhe longur. Po. Momentin e funit, racionet e vrullë ndarë, dhe t'i hedhish për shemet 25 minuta para, parë se të marrë është procedurët. Dhe duke qënë se më pas zien avash avash, të gjitha së bashku, me zjarë të avash, me shumë shie, po e hedhim, kujdesemi që t'kemi parasysh edhe sasin e kripës që do t'hedhim tek fasulja, fasules i hedhim edhe një qep, ashtu si që bëhet tradicionalisht, edhe rezultati final paka shumë, pas një zirje të gjitha perimeve, me pastërman, me fasulen, si pas këshillave që nga dha Ismeti që duhet të qëndroj në ujë, të shpëlajt mirë. Ne kemi këtë fazë. Po, kjo është fazë e bërë, me në shënë thatë, copat e perimeve. Gjitha, që ajen këtu. Se perimet zakonisht kuzinë zinë, veshuën, elqën longën, arsye i bërë kaq të vogla që të elqën, ja, kur e shikon, ke vetëm. Po edhe gjë e mirë, po ta provoni, sinqerisht, sepse po të provoni edhe këtë lloj, edhe me spinaq. Momentin e fundit, sikur që është këtu shkurtar, minutën e fundit, pesë spinaqin, edhe tigano, është diçka super. Shumë bukur, edhe një ide të veçantë të bërjes së fasuleve. Sepse kemi... Ne kemi traditë bërjen e fasuleve, i bëjmë shumë të mira fasulen e kuqe. Fasulin kokër vockël, që janë që të më të vogla, fasulin e barë, plaqin. Deri më falë, deri javën e kaluar, janë e kaluar pata në restorant, pata për këpurat të bushura. Me fasule? Me fasule. Bukur.
edhe kisha shumë kërkesa, për shembull, si ndrojmë çdo ditë, për shembull, ke ndron menun çdo javë? Çdo javë, për shembull, baza tash janë flija, për shembull, kemi flija që është baza që e kërkojnë, kemi qoftë me veselëza, kemi kërkesa të tepta që i marrin, për shembull, po ka është mënyra për shembull që të bëjë një salcë ndryshe, diçka ndryshe, mishin për shembull, mishin është baza sepse njeriu kur vin, për shembull, shumë veta marrin, a ka peshk, edhe s'ka. Edhe unë mundohem përdor vetëm në restorantin përdor jufkat që jufkat ndonjë trahana diçka që tradicionale që ti themi vërtet njerëzve ne kena mundësi emrat tona për shembull ja sot që rasti bëjmë ta gatele pse kemi edhe pse mund t'i thuash se një soja apo pak a shumë për procedurë bëjmë jufka. Atëherë kjo është pothuajse gatja, mund ta servim? Jufka petka. Jufka petkat. Bukur shumë. Unë do vjet aja me kënaqësi një pjatë të tillë. Ndërkohë që edhe po ti presim pak majdanos të freskët në sipërfaqe. Si çka gabimi bën njerëzit, sepse më përdorin salcat. Po. Sidomos ne në shtëpi se po bëhet vallë për çdo njerëz që ngjyrë, mos përdorin kur ka një domate. Patjetër, domate e freskët gjithmonë. Ne edhe është diçka mirë. Ismet lumshin duart. Faleminderit. Të lumshin duart dhe ne do të shijojmë një tjetër pjatë tani. A e mendoni se pastërmaja do të shkonte me kërpudat? Shojmë recetën. Atëherë, përshëndetje. Për ju sot do gatuim një recetë tepër të thjeshtë, të cilën mund ta gatuni secili në shtëpinë vet, duke parë që jemi në ditë të ftohta të dimrit, edhe jemi në procesin e tharjes të mishit, sot do përgatisim pastërma keci, të cilën e shoqërojmë me pomodorini, me djath italian dhe me këpurdha. Atëherë vazhdojmë procesin e përgatitjes së recetës. Marrim këpurdhat dhe i pastrojmë. Atëherë, për përgatitjen e kësaj recete, e cila është bën për 4 persona, mund të duhen 200 gram mish të fat, ose si se quen ndryshe pastërma keci, 4-5 këpurdhat e fresta, 10 pomodorini, dhe 100 gram djath italian grana padana. Mund të shoqërohet edhe me djath parmigiano. Atëherë, vazhdojmë presim këpurdhat, edhe këpurdhat në t'i presim sa me hëllë në mënyrë që realizimin në pjasët të bëhet në mënyrë koherente. Ndërkohë përgatisim pjasën djetë në temperaturën e duhur. Pastërmaja kecit mund të shërbet në mënyrë të nërishme. Tradicionalja e çdo shqiptari është që ne e kemi përgatitur me gjethat të ndryshme, si për shembull me grosh ose me lakra ose me supa të ndryshme. Ideja është të përgatisim diçka sa më të thjeshtë dhe sa më të shpejtë. Atëherë kemi mbaruar me prejnë e këpurdhave. Marrim pastërmanë e kecit, e cila preferohet të jetë një çik e dhjamosur, për arsye që kur të hedhet në zgar, yndyra e saj të bëjë skuqjen e pastërmas së kecit. Atëherë mund të vazhdojmë me këpurdhat. Dhe i hedhim pak vaj. Ndërkohë që këto ka verdisin në pjastër, ne mund të vazhdojmë të bëjmë dekorin e tyre në një talier tradicional, duke ditur se jemi duke gatuar një pjatë tradicionale. Që shë thamë me sipër, këtë mund të përgatisim edhe në shtëpi dhe mund të dekorojmë në mënyrat të ndryshme. Si që shikojmë pastërmaja kecit ka vazhduar të marrë ngjyrën e vetë,
dhe parasysh derisa të përgatitet këpurdha, pastaj marr në lëm anash në mënyrë që të rrinë e nxehtë. Presim pomodorinin. Dhe vendosim në talier. Preferohet që pomodorinit të kenë kaluar në fazën e pjekjes. Dhe ndërkohë pastërmaja keçit është gati. Pastërmaja shoqërohet me një verë të kuqe, sepse krypa ka arritur të dalë nga mishi. Dhe vendosim në talje. Në mënyrë të çrregullt. Marrim dhe këpurdha. Dhe vendosim si për pastërmas në mënyrë që edhe këpurdha të marrin krypin e pastërmas. Dhe si pas dëshires, mund t'i hedhen edhe një qik djath italian, grana padana, në mënyrë që shia tradicionale të bashkohet me një shia moderne, si që është djathi grana padana. Atëherë, kjo ishte një recetë thjesht pastërmaje. Pastërmaje, siç e dim, mund të shoqërohet edhe grudo, mjafton që të kemi një fetatrice dhe ta presim sa më të hollë. Atëherë, shumë faleminderit, ju bëftë mirë dhe ja kavloshi sa më mirë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.